Që nga data 1 qershor ka hyrë në fuqi vendimi i qeverisë për ndalimin e qeseve plastike në të gjitha llojet e bizneseve. Nga kjo datë, dyqanet apo rrjetet e marketeve e kanë të ndaluar me ligj dhënien e qeseve plastike klientëve, ndërsa këta të fundit duhet të heqin vetë mënyrën se me çfarë do t'i marrin produktet. Në qytetin e Bushisës ka nisur zbatimi këtij ligji prej 3 ditësh dhe tashmë bizneset nuk ju shërbejnë me qese klientëve të tyre. Erjon Njanguli, menager në marketin e rrjetit Spar në Bulqis, thot se klienteve nuk ju jepen qese, ndërsa ato që ka patur i kanë mbetur stok dhe nuk e di çfarë të bëjnë me to. Nga data 1 qershor, ne si Spar Bulqisa, që ka dalë ligji për me heqë qeset, nuk i kemi përdor, dhe ato qese që kemi pas i kemi majtë në magazin i kemi të blokume. Klienti e zgjidh vetë problemin e tyre, i marrin, vinë marrin ushqime dhe i marrin vetë. Ato qese që kanë pas stok i kemi të blokume në magazin, nuk e di se Nëse nuk e kanë marrë masa që nga shtëpia, klientët detyrohen t'i marrin produktet në dorë. Jashtë kamerës, ata shprehen se megjithëse qëllimi mbetet i mirë për ndalimin e qeseve, atyre nuk i është ofruar një alternativë për të blerë çanta lecke apo letra.